Vish ball shishën pa hajnë. Po. E qështu, pasha nëllment. Qa me bon. Ball shishën hajnë këta kinet. Une që ditë në me qëta kinet, qështu hajnë vëtëzine shklop tëp. Une ko gjysyre që dejta hajnë një vëtëzime. Se tut na u mjetë guglu që në fërtë. Ja. Qështë? A po të kujtuat? Po të këmja shti të qëke bira? Po të këmja shti... Qështë hajke? Qështë të hajke? Shpageta. E ngre, ke qështë të? Se ke të mjetë në për... Më të bani për s'kin shu ta. Se po dalë kesh. A piho është shumë se aja kinesja? E që shumë një ka aja të angër shklap, shklap. A ne dhe se spet, edhe pe spetit më është kod di shka. Se ti mund është me angër një salat shupe, po kime angër vështë salat. Ashtu që speci më është koka gja farmishje. Vala, këtë bame. Se kisha hongër dhe. Po të bëjene, këtë bëjë kësharën dhe atë të bëjë. Të kafë. Po të në qëshë më në nështë. Hajtë bre, këshërë vitën tëne. Por, a mujtë me që më boshet Leos, pëpë. Ku ku për ty, pëse mëre. Qyshje të roshë si lëpë. Rrujë se qësë shkelë ma une. Se mushtera. Qësë shkelë ma. Qëtë dira. Për ty beqëre, jo që thoni jetë roshë, anina knina. Jo, pa e pos një të familjes të roshë, Seleni. E kështu më si anisni se nonën mundi me posë më troshë se une, po... Si që s'po kam qef as me jafin duhe. Se nonë as ko faj që ka rritë tyje. Se bashkë nonë ka dosh me të eduku që shduhet, po ti ke dollë pej rrugës sojna dhe... S'ka posë me bo. Edhe qështu, ke mejtë me një drasë mongi. Jo mërë sotë ma një që e bile do me bo dhe dëshva gejta. Qu më të rajem bame? Qu mëre? Se ke të bo dhe për vete kje për që ta. Ma e mira je, faleminderit. E trosh për e mirë. Kam shtu kilan të në antë. Edhe të majmuni. Ruj malsurës se e reje, e rej me dek. Ruj e të vejten më trajeme. Sa i këshirë pun të huja. Si liri, pu. A mos jam në shqitje. Mos më thuj se je basi gatare rjes. Gatare. Kam ndarru profesionin.
Jam bon gitarist i Bahnhof Strausave. Do t'i lëshoj edhe flok t'ki smet. A nuk të fatë një jese, më do këtë x-di shumë me flëgotë. Wow! E pse ke bli kujdes me... Kujdes, ngaj, ngaj. Hajt. Ua. Ango, ango. Bravo! Doja! Po po doja! I bo gjetatarist! Ani qëta që e kam pësu, nga e nga e. Edhe daull, edhe gitare. Kombinim. Falënderit shumë, në respekt të për krejt, falënderit. El Mariachi, jamull! Ja, super! Ti ke më shpoll ylli i Bernit, a cilët Ka vend? pas një talent, por i shkon i pas buluar. Tu hes rrugës një dit, më shkoj kënë nërva njoni me gitarën Bahnhof, tash t'ja marë me zarja mura, si e kam prejk, më ka hinë zemë. Shkova e blejta. Që? Që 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 ke zbëllu talentin tanë? Se unë ale talentin tanë se kam zbëllu. Nuk i dijet kur mund është me zbëllu, dhe me thonë të vjen me kohë kështë. Po për shumë unë e dalë në qytet edhe ashtë një unë të ongërë hamburgerë, me shku me akopë hamburgerën, që a zbëllajën? E zbëllën se ti mund është me qenë një hamburger, dhe me thonë me maru vetë hamburgera. Nështë ta jam... Nështë ta shpol në një tërpioj ke mëllë. Shpol në e gërësirë mëre, që ja ho hamburgerin. O, më nësi. Talenti po zbulim, hale, hale. Talenti nuk po zbuloj kje pa të rao diku në përkom. Pa, mire kje. Unë... Unë janë në përdur dika, pa. Kas po më thirë?